Lajme ndër të tjera do të ndiqni trafiku i refugjatëve zhvendosur nga Kagavia drejt Çapvodës në Sarand. Policia shqiptare ka bllokuar një grup refugjatësh nga Afganistani dhe Pakistani. Shqipëria gjatë këtij viti ka pasur çmimet e energjisë elektrike më të larta në rajon për konsumatorët. Histori, traditë dhe folk është aktiviteti që zbriti në Antigonen antike si mënyra e vetme për të promovuar vlerat e kësaj zone. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, ju mëngjesisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Trafiku i refugjatëve është vendosur nga pika kuftare e Kagavie drejt Çapvodës në Sarand. Policia shqiptare ka bllokuar një grup refugjatësh nga Afganistani dhe Pakistani. Trafikimi i refugjatëve është vendosur nga zona e Kagavies në Gjirokastër drejt pikës së Çapvodit në Sarand. Policia shqiptare ka bllokuar një grup refugjatësh nga Afganistani dhe Pakistani që kishin hyrë në kakofiri grek në tokën shqiptare. Policia tha gjithashtu se po heton rrjetin e organizimit të këtij trafiku që dyshohet se vepron në të dy vendet. Sipas burimeve policore, mes të ndaluarve është edhe një shtrat bullgar i dyshuar se i përfshirë në trafik. Ditët e fundit është rritur numri refugjatëve që synojnë të hyjnë në territorin shqiptar nga Greqia. Mjetët greke të informimit e lidhin këtë prurje në rritje të refugjatëve me zhvendosjen e tyre nga disa zona të ishujve grek, ku ka pasur tensionin e strehimoret e refugjatëve. Grupe ekstremistësh kanë sulmuar javën e shkuar strehimoret me bomba molotov, gur dhe sende të forta, duke rrezikuar jetën e familjeve të ardhura kryesisht nga Siria e Afganistani. Si pasojë e tensioneve dhe frikës, shumë prej tyre kanë arritur të largohen dhe të mos kthehen më në strehimore, duke u drejtuar rrjeteve të trafikimit. Shqipëria shërben si një pikë e përkohshme e kalimit të refugjatëve që hyn nga Greqia dhe deri tani shumica e tyre janë kthyer pas drejt Greqisë me praktika të dorëzimit vullnetar nga autoritetet shqiptare. Ndërkohë në kufirin toksor të Shqipërisë me Greqinë vijojnë të shënohen raste të trafikut të drogës. Policia kufitare greke e Kosturit në veri perëndim të Greqisë njoftoi se arrestoi 2 të rinj shqiptar me 2 kg kokainë, ndërsa në kufirin jugor afër Çapbotës, policia e Sarandës bllokoi një sasi prej 10 kg marijuan. Në një pak rast të kohët e fundit, policitë e dy vendeve po gjejnë forma të kombinuara të trafiqeve nga rrjetet kriminale, ku së bashku me transportimin e marijuanës kryen dhe transportet e lloje të forta të drogës si heroina e kokaina. Shqipëria ka pasur gjatë këtij viti çmimet e energjisë elektrike më të larta në rajon për konsumatorët familjar, kjo në raport me vendet e rajonit të Ballkanit. Shqipëria gjatë këtij viti ka pasur çmime më të larta të energjisë për konsumator familjar në raport me vendet të tjera të rajonit të Ballkanit. Eurostat në publikun e statistika për çmimet e energjisë në Europë identifikon se Shqipëria, për nga çmimet e larta të energjisë, lë pas Kosovën, Serbinë, Maqedoninë, Bosnjën dhe ofron çmime të ngjashme me Marlenzi dhe Bullgarinë. Krahasimi i çmimit është bërë nga Eurostat në euro për kilovator. Për konsumator familjar, çmimet e energjisë elektrike për gjysmën e parë të vitit 2016 kanë qenë më të larta në Danimark me 0.309 euro për kilovator, Gjermania 0.297 euro për kilowatt për orë dhe Belgjikën 0.254 euro për kilowatt për orë. Ndërsa çmimet më të ulta të energjisë elektrike i përfituan konsumator familjar në vendet anëtare të BE-s si Bullgaria me 0.096 euro për kilowatt për orë, Hungaria 0.111 euro për kilowatt për orë dhe Estonia me 0.121 euro për kilowatt orë. Çmimi i energjisë elektrike për familjet në Danimark ishte 3 herë më i lartë se çmimi në Bullgari. Në përgjithësi, çmimet e energjisë elektrike për familjar në Europë janë rritur në vitin 2008, kanë mbetur të qëndrueshme apo më pak ulje në vitin 2009, u ngritën përsëri në 2010 dhe kanë pësuar një rënjë të lehtë në vitin 2016. Për konsumator familjar, taksa më të ulta që paguhen për energjinë janë Mbretëria e Bashkuar 4.7% dhe Malta 4.8%, ku për çmimin bazë është aplikuar një normë e ulët të TVSH-s. Taksa më e lartë aplikohet në Danimark, ku gati 70% e çmimit final përbën nga taksat e tatimit. Ndërmjet gjysmës së parë të vitit 2015 dhe të njëjtës periudhë të vitit 2016, rritja më e madhe e çmimit në mesin e shtetet anëtare të BE-s është vërtetur në Belgjik plus 20%, ndërsa çmimet e ulta ndjeshëm në Kipro minus 22% dhe Holland minus 18%. Si mëtej, histori, traditë e folk është aktiviteti që zbriti në Antigonen antike si mënyra vetme për të promovuar vlerat e kësaj zone.
Histori, traditë dhe folk është aktiviteti që zbriti në Antigonen antike e konceptuar si një ditë ku promovohen vlerat e qytetit antik që u ngrit nga dashuria. Në këtë takim promovues nuk mungonin as të huajt përveç miqet e shamirës të monumenteve. Aktiviteti që realizojmë sot është një ndër aktivitetet që Parku Arkeologjik ka planifikuar që në fillim të vitit, të cilin e kemi titulluar Histori, Arkeologji dhe Folklor. Pra, problemi kryesor nuk është vetëm rënojat, monumentet, por është dhe pjesa tjetër e trashëgimisë e cila duhet të ketë interesin ton patjetër. E kështu që në bashkëpunim edhe me rrethinat siç janë fshatrat Krin, Tranoshisht, Saraqinisht, që janë një pjesë shumë e vyer si një mburoj, po të them si një vlerë e veçantë e Parkut Arkeologjik, tashëm kemi bërë atë që dikur e patëm premtuar, të gjitha aktivitetet harmonizohen me pjesën tjetër të trashëgimisë, pra me historinë, arkeologjinë, me folklorin dhe me vlerat e tjera të artizanatit të kësaj zone. Kështu që sot ne në përmbyllje edhe të vitit 2016 realizojmë këtë aktivitet simbolik me të ftuar tipik të cilët janë pjesë e trashëgimisë dhe miq të Antigones. Këto do të serviren në mënyrën e vetë se bëhet, siç tham, edhe gërshetimi i këngëve, i valleve, instrumentave, por në tërësi i të gjitha variacioneve që përbëjnë mozaikun e bukur të kësaj treve. Qyteti arkeologjik i Antigones ngrihet mbi kodrën e Jermës në krahun e djathtë të rrjedhës së mesme të Lumidrino, në jug-perëndim të fshatit Saraqinisht të rrethit Gjirokastër. Ai zinte dikur një vend dominues dhe njëkohësisht më të përshtatshëm nga pikpamja ekonomike në këtë luginë, që në pikërisht ta faktur që e ndihmon qytetin të zhvillojë si qendra më e rëndësishme midis vendbanimeve të tjera urbane të kësaj zone. Të dini që këtë pozicion kaq të mirë strategjik e kishte Antigonea, ku kalonin rrugët ballkanike që lidhni veri unë e deri poshtë në jug. Mos i përmendin tani ja Vlora, ja Apollonia, po kalonin në këtë krah. Dhe do dini diçka, rrugët në antikitet kalonin në këtë krah të lumit. Po ço. Ndërsa në periudhën romake, prandaj u ndërtua Adrianopoli, kaloi në fush. Kur Roma vendosi një diktaturë të tmerrshme, shteti i fuqishëm, nuk ishte më pse të ruheshin këto rrugë, se dikur kalonin në Lungjeri, ku jemi sot. Në këto arsa, në këto male, në këto kodra, ku janë ndërtuar dhe një sër kështjellas që ne i dim, që nga Lekli, vazhdojmë me Antigonën, edhe vazhdojmë më poshtë me Labovën, me Melani, që është një qendër e rëndësishme, dhe me Labovën. Antigoneon, thot Tesra, po Antigonas për këtë. Kjo nuk ka qenë jashtë vëmendjes, duke thënë qendra e rëndësishme shumë e begat kjo lugin. Kjo fillon nga varet tumulare, që mos i përmendim, dhe gjithë faza dhe periudha ka jetë aktive. Ka ndryuar gjithmonë, ishte në Melani, erën në Antigone, urëzuam Antigone, vajtëm prapë në Melan, zbritëm në Adrianopol, erën në Gjirokastër. Lëvizjet sipas situatave e kohës. Ku nuk ishte siguri, ishim në këtë krah, dhe rrugët kaloni këtu, ta dini që shkruani, në këto gërgja, nga Lekli, deri poshtë në Ktizmata, matan doganës shqiptaro-greke, që është pika e fundit që lidhte Kaunin me Mollosin. Kurse në Selo ka një kala, lidhte Kaunin me Thesprotin. Antigonea, qyteti themeluar në shekullin e 3 para.e. me një mur 4000 metra të gjatë. Ai është ndërtuar me një sistem urbanistik të timit hipodamik, me rrugë të drejta e të kryqëzuara që ndajnë qytetin me një sula me gjerësi 200 këmbë dhe në darje të tjera më të vogla. Qyteti antik që lulëzoi në pak kohë dhe u ngrit nga dashuria. Mbete prallore, mo Jerma mbi kreshta, nga emri që more mbi shpata mbi heshta, me gur lunxhërie je gdhendur e bërë, monument dëshmie për shekuj të tërë. Pirua, a i diell nuk u gjunjëzua, po ngriti në qiell Antigonën ngrua. Sa ishe, luftove, se kishe bërë ben, Jermën pagëzove me Antigonen. Ëna vezulluse, pas e la sevdan, vajzat bëhenuse, ëndër ty të kanë. Port historie na la Piro mbreti, legjend dashurie Antigona mbeti. Antigone vogëlo në dega edhe rënja, si selvi te krojeve
te hoj të rëna më zu syri me ne këshet rënda filma në shaqe më Është momentet e njëjtë me informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti Amerikan Barack Obama po feston festën e falënderimet e fundit në shtëpinë e bardhë. Këtë vit shtëpia e bardhë kishte përzgjedhur 2 gjela, tatër dhe tot 18 javësh, të cilët u shndruan simbolin e festës së falënderimeve. Emrat e tyre ishin vendosur nga një konkurruesi nxënësve në Ahoja, pikërisht në një nga fermat të cilës ishin rritur. Në 69 vjetorin e kësaj tradite, Obama shoqërohej nga 2 nipërit e tij. Më lejon të përshëndes këta gjela trima, të cilët takuan fatin e tyre me kurrë dhe sakrificë dhe na provuan se nuk ishin pula, tha Obama. Obama më pas mori një ton serioz ku i drejtua popullit amerikan, ndërsa përfundoi dhe mandatin e tij presidencial. Me këtë festë falënderimi dua të shpreh minjën time të sinqertë ndaj popullit amerikan dhe besimin që më keni dhënë mua gjatë këtyre 8 viteve të fundit dhe për përmirësimin e pabesueshëm që keni treguar ndaj familjes time, deklaron presidenti SBA-ve. Barack Obama tha se amerikanët kanë shumë gjëra për të qenë mirënjohës dhe për të thënë faleminderit në këtë datë simbolike. Pak ditë përpara balotazhit duhet përcaktoj se cili prej tyre do të jetë kandidati i qendrës së djathtë në presidencial të muajit maj në Francë. Dy fituesit e raundit të parë, François Fillon dhe Alain Juppé, kanë nisur sulmet e hapura ndaj njëri tjetrit. Juppé akuzon rivalin e tij se po këmbgul për një program ekonomik brutal që të gjynjëzoi Francën dhe i cilësoi të vjetëruar rezervat e kundërshtarit për abortin. Unë kërkoj reforma të thella të besueshme që mund të zbatohen pa realitet. Ka 3 dallime të mëdha mes meje dhe Fillon, dhe i pari është programi i tij ekonomik që më duket i keq strukturuar. Nuk do të mbaj, jam i sigurt, është i destinuar të dështoj, tha Juppé. Fjalët e 71 vjeçarit, i cili e përshkruan veten si centrist të moderuar, favorit konservator, ju përgjigj duke thënë se është koha për veprime të guximshme. Alain Juppé gabon gjykimin e programit tim si shumë radikal. Unë i them se po nuk rrezikuam tani, nuk kemi se kur ta bëjmë tjetër. E dëgjoj të thotë se kthimi i 39 orëve për punonësit publik do të jetë shumë brutal, por nëse nuk bëjmë dot asgjë për të shmangur falimentimin, atëherë le të qëndrojmë më mirë në shtëpi. Nicolas Sarkozy, i cili u kualifikua nga gara paraprake të dielës, deklaron se mbështetja e tij tani shkon për Fillon. Ky i fundit nga ish kryeministër argumenton se plani i vet për shkurtimin e shpenzimeve është i realizueshëm nëse punonësit sektorit publik do të punojnë 39 orë në javë në vend të 35 orëve më pak që punonësit kanë aktualisht. Presidenti i zgjedhur Donald Trump e mbaroi guvernatorin e Karolinës së Jugut, Nikki Haley, si ambasadore e SBA-ve në KB, duke vlerësuar ish kritiken e tij si tepër të aftë në arritjen e ujdive. Vajza e emigrantëve indiane e martuar me 2 fëmijë, 44 vjeçare, konsiderohet si një yll në ngritje i Partisë Republikane. Është gruaja e parë jo e bardhë në administratën Trump, sipas mediave të supozuara nga i arretit kushet dhe ndrimi më shumë influencë i presidentit. Guvernatori Haley ka treguar se ka ditur të bashkëpunojë njerëz pavarësisht bindjeve të tyre politike për miratimin e politika të rëndësishme për shtetin e saj apo vendin ton. A do të jetë një lider e madh që do të na përfaqësojë neve në skenën botërore, po i presidenti zgjedhur në deklaratë për shtyp. Senati kontrolluar nga republikanët do duhet të konfirmojë tani emërimin e saj para se të marrë zyrtarisht postin. Nga ne saj, Haley tha se ishte prekur nga detyra që ishte caktuar. Gjatë paraprak guvernatori mbështeti senatorin e Floridas, Marco Rubio, e më pas senatorin Ted Cruz, kundërshtari i fundit Trump përpara se të merrte kandidaturën e partisë. Dhe pse ja dha foton manjatit pasurive të paluajshme 44 vjeçari ka thënë se nuk ishte një adhurues e tij as e kandidates demokrate Hillary Clinton. Gjithashtu, ajo ka sulmuar harsh për propozimin e Trumpit për të ndalur hyrjen e emigrantëve musliman e po ashtu refuzimin e tij për të mos publikuar të dhënat e taksave. Ndërkohë Trump e ka quajtur atë në të kaluarën si shumë të dobët sa i përket emigracionit të palishëm dhe se banorët e Karolinës së Jugut ndjeshin të përruar prej saj. Që prej 2013 postin sekretarës amerikan në OKB e mban Samantha Power, akademike e Harvardit, ish korrespondent e luftës dhe fituese të çmimit Pulitzer. Japonia dhe Korea e Jugut, dikur armiq të përbetuar, kanë rënë dakord për bashkëpunim më të afërt ushtarak prej luftës së dytë botërore. Marrëveshja për ndarjen e informacione të inteligjencës ushtarake, e cila ndërtohet prej 5 vitesh, do të lejojë dy vendet që të ndajnë informacione pa përdorur ushtarakët amerikanë si ndërmjetës. Washingtoni, aleati i afërt të dyja vendeve, nxit prekoz raporte të mira mes Tokios dhe Seulit.
Ministria Jugokoreane e Mbrojtjes tha se marrëveshja është shumë e vlefshme, duke theksuar se shpenzimet japoneze për mbrojtjen janë më të larta se të Koreas së Jugut dhe kjo mundson këtij vendi të monitorojë dhe të diktojë informacion ushtarake. Seuli shpreson se të dhënat do të ndihmojnë të analizojnë dhe kontrollojnë më mirë programin raketa balistike dhe ato bërthamore të Koreas së Veriut. Marrëveshja e cila në fushim menjëherë bën të ditësun ndarjen e të gjithë informacionit të Agjencisë Inteligjencë së dy vendeve për përjashton informacion që konsiderohen top sekret, por në Korenë e Jugut ky pak ka shumë kritik. Japonia pushtoi Korenë e Jugut për 35 vite para luftës së dytë botërore dhe mërinda e japonezëve ende ndihet. Një sondazh i fundit i kthyer në Korenë e Jugut sugjeron se 60% të taketuar nuk ishin dakord me marrëveshjen. Rikthejmë informacionet në vend. Fëmijët e gjendjes kulturore në Gjirokastër zbarkuan sot në rrugët e qytetit me flamuj kuqezi, duke sjellë më shpejt atmosferën e festave kombëtare 28 dhe 29 nëntorit. Festa kombëtare të 28 dhe 29 nëntorit çdo vit sjellin një atmosferë krenarie edhe në qytetin e Gjirokastrës. Fëmijët e gjendjes kulturore në qytet gjetën një mënyrë mjaft origjinale për të zgjuar ndjenjën kombëtare, pasi me flamuj në duar kanë përshkruar gjithë qytetin duke dhuruar çdo kalimtari flamurin kuqezi. Një stem që flet shumë për fëmijët, të cilët nuk e kanë të fjetur ndjenjën kombëtare, përkundrazi, ata ndjen krenar që i përkasin flamurit kuqezi pasi janë shqiptar. Ndryshme dhe sidomos fëmijë që do japi koncertin tek kinoteatri, do shpërndajmë flamuj, do shpërndajmë pankarta për festat e 28 nëntorit. Kjo festë është shumë e rëndësishme për qytetin ton dhe gjithashtu ne do të shpërndajmë dhe fjongo, të cilat do t'i vendosin nëpër pemë të ndryshme. Do t'i bijmë rreth e për qark pazarit, post, do të shpërndajmë disa fjango. Mua më vjen mirë që fëmijët janë goxha të sensibilizuar në lidhje me vlerësimin që ne duhet bëjmë për festat e nëntorit, sepse janë ditë të cilat janë shumë të vlera për vendin ton, janë ditë të cilat tregojnë sakrificën kaq shumë të madhe. E gjithë java, këtë vit ju kushtua festave të 28 dhe 29 nëntorit, festës së pavarësisë dhe festës së çlirimit. Këtë vit menduam të bënim një ndryshim, të sensibilizonim qytetin, njerëzit me nxënësit e shkollave. I falenderoj të gjithë duke shpërndar simbolin e flamurit ton kombëtar në stikera, në flamuj letre, të cilën i kanë shpërndar në të gjithë qytetin, në të gjithë qytetarët na kanë mirëpritur dhe me këtë rast dhe juve t'ju uroj gëzuar festat, meqense 28 dhe 29 na takon pushim, ne i filluam që sot i festojmë festat. Dhe të gjithë fëmijët, siç janë me flamuj në dorë, do zbresin në kinoteatrin e qytetit, në të cilën bashkia dhe të gjithë fëmijët e shkollave kanë organizuar koncertin festiv. Atmosfera e krijuar tek dancënës në qytet kulmoi edhe një koncert festiv me këngë recitime patriotike, duke i kushtuar festave të 28 dhe 29 nëntorit, dy festa të identitetit ton kombëtar. Shpres, anës selbës, anës pres, ku e la me kuna mbeti, vaj vatani e mjerë mileti, anës deti ti palar, anës dritës si papar, pran sofrës si pangrën, pran dije si panzën, lakuri që i tregosur trupe shpirti sa katosur. Është momentet e njëve me para shikimin e motit, duket se në orët të vijim do të kemi një prishje të motit dhe priten edhe reshje shiu.
Eurocaster.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge.eurocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modet përfundojmë këtu edicionin informativ në televizionin Kanal 7, ty lënë shoqërinë e programeve në vijim bashkë mbrëpafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.